Ne kemi qenë së bashku në Amerikë, edhe një vit për para, edhe në proces, në gjatë inaugurimit presidentit Trump, ku hodhën lloj-lloj insinuatash, jo si kanë vajtë o ishgama, po kemi vajtë me ftesë të Komitetit për bashkët Kongresit për inaugurimin, me një ftesë shumë zyrtare, me një marrëdhënie shumë zyrtare, dhe kemi takuar përfaqësues Senatit, Kongresit, të institucionet të rëndësishme, në atë kohë, sepse administrata nuk ishte rivendosur, dhe më tej pastaj kemi vazhduar unë si përfaqësues, nuk kam shkuar thjesht si përfaqësues i Partisë Republikane. Kemi pasur një mirëkuptim me zotin Basha në gjitha takimet që un kam bërë. Edhe në momentin që un pata mundësinë, do të thënë për një kohë të shkurtër takohesha me sekretarin Tillerson, që sa ishte emëruar, do i bëra prezent pikërisht të shqetësim që kanë ngritur zoti Basha, që kanë shprehur dhe senatorët. Por më tej pastaj, do të thënë ne kemi ndarë një marrëdhënie, do të thënë edhe brenda opozitës. Do të un nuk kam vajtur thjesht në emrin e Partisë Republikane, por si përfaqësues i opozitës. Edhe në diskutim me 6 senatorët, edhe në diskutim me anëtarët e tjerë të Kongresit, për t'i bërë atyre me dije situatën në Shqipëri dhe për të kërkuar mbështetjen për zgjedhjet lira të ndershme dhe luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe sidomos për plotësimin e detyrimeve si vendantare NATO-s. Pse? Kanë qenë këta njerëz që kanë mbështetur anëtarësimin e Shqipërisë në NATO. Këta njerëz që kanë qenë mbështetje më e fuqishme e interesit shqiptar.